Kuretari bashkisë të tirana, Serion Velia, i shtroj mbrëm një dark për komunitetet e besimit katolik, ortodoks dhe protestant, me rastin e festës kërshlindjes. Ky vit ka qënë jash zakonëshëm për, për tiranën, jash zakonëshëm në mënyrën se si ne komunikojmë me njëri tjetërin, da edhe më vjenë mirë që gjatë gjithë të viti ne kemi dhuruar hapsirë dhe kemi dedikuar vëmëndje se cilit besim. Unë besoj që një shpije madhe ka vend për gjithë. Kure bashkja ku velia i apeloj për të dhënë fund sulmeve politike dhe për të qënë më solidar me njëri tjetrin. Të ulim armët edhe armët, jo gjithmonë armë fizike, jo gjithmonë thika, shpata, pistoleta, e, automatik, po ndë njërë armë është gjuajon, jo, ndë njërë armë janë mëndje tona, që i përdorim kunder njëri tjetrit, për të penguar njëri tjetrin dhe për të mos e trajtuar tjetrin si të dendet barabart, por si një kundështar që duhet mundur. Ndaj dhe shpresoj dhe lutit e mija për qytetin ton, për kombin ton, për shoqërin ton, është vërtet kemi të gjdo ditë kryshtinje dhe tjetojmë të gjdo ditë si një armë pushim të madh me zveti. Tirana e mbëllë këtë vitë si kërë e qyteti Europian i Rinis, nuk u adërë të të cilit u zhvillua një larmi aktivitetesh.